qytetit ka të kriminuar. Familjarët e 5 vjeçares që u vra në një aksident në 30 qershor kërkojnë riekspertim të ngjarjes. Në ditën e parë të shkollës ata protestuan para prokurorisë së Fierit. Gjyshja e 5 vjeçares Lumturi Metohu mban foton e mbesës në dorë, pranë saj është bashkëshorti Azmi Metohu. Pretendojnë për manipulim të ekspertizës së aksidentit dhe për rrjedhoi drejtuesi i mjetit u lirua nga burgu. Ata thonë se i kanë kërkuar ndihmë për drejtësi edhe kryeprokurores Arta Marku dhe kryeministrit Edi Rama. Aksidentet bëhen, unë prap e nxirja vetë nga burgu, e s'kap se ta nxirin prokurori me një shpejt. Epik se jemi proteste e prokuroria. Me unanimisht i pafajshëm, kur prokurori unë e di se është jetus me sa di unë të hetoj qështje njërë pasaj të nxirin atë në burgu, e kam par vetë me sytë e mi, kam kjanë të shkallë të shtëpis banesës time, bërti të fort. Makina me shpejtësi ku janë fëmit. Në moment të gjoj një përplasje të madhe sa u përplas me drasa, po u përplas me me kolonat e portës, apo me ndojnë lamarinë. Tha shumë në ira bërdurës, nuk më shkoj me andë ati shvrarë fëmija. A të edhe përseni sot këtu? Këtu jam sot duat të takoj prokurorin e qështjes, se nuk më ka dhenë asë një sjerim. Sot do vinde në kopërshta. Parashkollor. Parashkollor. Ja, ja, fëky fëmi. Mos u lëndoft asë një fëmi në botë. Aksidenti me vdekje ndodhi në fshatin Kurian të Roskovecit. Drejtuesi i mjetit tip Ford, Leonard Abedinaj, 41 vjeç, u ndalua nga policia, por më pas duket se ai nuk doli shkaktari i ngjarjes dhe u la i lirë. Ditën kur ndodhi aksidenti në njoftimin e parë, policia tha se vajza vdiq në spital, por në një tjetër njoftim policia dhe spitali dolën me deklaratën që fëmia dha shenja jete. Një ditë më pas vogëlushja u shua në spital në Tiranë.